ne qëndrojmë fuqimisht kundër kësaj. Nëse ka një nga tiparet dalluese që na ndajnë me këtë kast tribale të korruptuarish, është pikrisht mbështetja pa kushte për strukturën e posaçme antikorrupsion. Dua të përshëndes po kështu edhe vendimin e kreut SPAK-ut për të krijuar në nivel qarku seksionet e veçanta për krimet elektorale në pararendje të zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Ndonë se dihet që Edi Rama dhe qeveria e tij e korruptuar i kanë këto zgjedhje jeta vdekje, jo thjesht për pushtetin, po për të mbrojtur veten e tyre nga ndjekja penale dhe fundi i merituar para drejtësisë, ndonë se dihet se e kanë shndruar shtetin shqiptar një makineri gjigande, një prom private, që me taksat e shqiptarve ndërton pushtetin okult më të korruptuar në Europë, ndonë se dihet se aseti më i madh i Edi Ramës është Sali Berisha dhe përpjekja e tij për ta marrë peng opozitën në diskursin tribal kush është më pak i korruptuar, Edi Rama apo Sali Berisha. Shumica shqiptarve duan ndryshim, nuk do të heqin dorë nga të kërkuarit e këtij ndryshimi, siç ne nuk do të heqim dorë për t'i ofruar alternativën, për t'i ofruar listën e kandidatëve, programin dhe aleancën e gjithë forcave të cilat duan të japin fund tranzicionit dhe nuk mund pranojnë një Katowicë të dytë për 30 vitet e ardhshme në Shqipëri. Ndaj e përshëndes këtë akt të SPAK-ut, e shpreh mirënjohjen dhe mbështetjen, sikundër do të përgatisim të gjitha aspektet organizative në mënyrë që seksionet kundër krimit elektoral të kenë vëmendjen, syrin, veshin e qytetarëve, denoncimet e qytetarëve, jo thjesht ditën e votimit apo muajin e zgjedhjeve, po në gjithë të periudhë para elektorale ku nisin abuzimet e rënda me pushtetin, blerja e votave, presionin ndaj votuesve dhe tjera dallavere tashmë të njohura të Edi Ramës dhe pushtetit të tij korruptiv. Në funksion të përgatitjes për fushatën zgjedhore, Kryesia e Partisë Demokratike dje ka vendosur për shpëtimin e procesit të evidentimit kandidaturave për deputet, si dhe ecim përpara me formimin e aleancave parazgjedhore, në mënyrë që aseti më i çmuar që kemi para zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, që është koha, të mos shpërdorohet në debatet boshe të imponuara nga agenda